Ciao ragazzi. Përshëndetje të gjithëve. Sot do t'ju tregojmë një histori vërtet të pabesueshme. Ato të Paul Amadeus Dinek, njeriu i cili në vitin 1921 u prek nga një sëmundje shumë e rrallë dhe ra në koma, dhe si pasoi pati mundësinë që të jetonte për një vit të tërë në vitin 3906. Të paktën kjo është ajo që ai deklaronte në një ditar, kur rrëfeu të gjithë eksperiencën e tij. Ditar i cili u mbajt sekret deri në vdekjen e tij. Në këto fletë ditari do të ishte shkruar e ardhme e njerëzimit. Njihuni pra me Paul Amadeus Dinek, burrin që deklaroi se jetoi në vitin 3906 dhe ditarin e tij sekret. Il suo diario segreto. Di Paul non si sa. Per Paulin nuk dihet shumë. Shumicën e jetës së tij e kaloi në Europën Qendrore dhe studioi për të bërë mësues i gjuhës gjermane. Si që tha më lartë, në vitin 1921, u sëmu nga një patologji inflamatore dhe si pasoi ra në koma. Una patologia inflamatoria dell'encefalo che lo portò al coma. Ai qëndroi i shtruar në një spital në Gjenevë për më shumë se një vit, përkundër çfarëdo lloj prishmërie arriti të rikuperohej. Me qëllim për të përmirësuar shëndetin e tij, vendosi që të transferohej në një vend të karakterizuar nga një klimë të butë dhe zgjodhi Greqinë. E shkoi në Greqi. Atje pati mundësin të jepte mësim në gjermanisht dhe u bë mik i ngusht me një prej 6 studentëve të ti, Papa Acis. Por vitin tjetër shëndeti i tij u përkeqësua në mënyrë drastike, duke u prekur nga tuberkulozi, vendosi që të transferohej në Itali, ku do të mund të mjekohej në kushte shumë më të mira. Megjithatë e dinte se nuk i kishte mbetur shumë kohë, dhe parë se të largoj, i dorëzoi Papa Acis një numër impresionues faqes të shkruar me shkrim dore. Paul i tha mikut të ti se mund t'i lexonte ato dorëshkrime, por vetëm pas ikjes së ti, dhe me kushje i mos t'ja zbulonte askujt përmbajtjen e asaj që ishte shkruar aty. Në vitin 1924, Paul vdish dhe Papa Acis vendosi që kishte ardhur momenti që të zbulonte se çfarë thoshin ato fjalë misterioze. Filloi t'i përkthente dhe në fillim mendoi se profesori i tij kishte lënë shënime për një roman. Por sa më shumë lexonte, aq më shumë kuptonte se ajo çfarë i kishte në duar nuk ishte fryt i imagjinatës, por raporti i një eksperiencë reale e jetuar nga Paul ndërkohë që ndodhi në koma në spitalin e Gjenevës. Një ditar me të cilën përshkruaj një eksperiencë me të vërtet impresionuese. Dinek tregonte se sapo ra në koma ndërgjegja e tij do të ishte projektuar në mendjen e një njeriu, një far Andrew Northman, i cili ka treguar botën e tij. Andrew Northman, che gli avrebbe mostrato il suo mondo. La cosa più incredibile. Gjëja më pabesueshme është se Andrew jetonte në vitin 3906. Nëpërmjet syve të Andrew, Paul do të ishte në gjendje të zbulonte të ardhmën e njerëzimit. Il destino dell'umanità. Përkthimi i ditarit u bë gjatë periudhës nga vitin 1924 deri në vitin 1940. Bëhej fjalë për më shumë se 1000 faqe, për të cilat jo gjithmonë ishte e lehtë interpretimi në mënyrën më korrekte. Gjatë luftës së dytë botërore, Papa Acis ndërpreu punën dhe rifilloi në vitin 1952. Në vitin 1966, përkthimi përfundoi dhe duke më zditur se ç'të bëjë me të gjitha ato informacione, miku i Paul vendosi që drejtohej për në Zyri, në kërkim të një të afërm të Dinek, alla ricerca di un parente di Dina, al quale të cilët do t'ia dorëzonte dorëshkrimin e plot. Por nuk gjeti askënd dhe i pa aftë që ta mbante sekretin për vete, vendosi që ta ndante me një rreth të ngushtë masonësh. Decise di condividerlo all'interno di un circolo ristretto di massoni. Të impresionuar nga rrëfimet në ditar, Papa Acis u konsiderua si një lloj profeti i kohës moderne. Në vitin 1972, u mendua se kishte ardhur moment që t'i tregoi botës ajo që Paul kishte rrëfyer në ditarin e tij. Në të njëjtin vit, Papa Acis botoi librin Chronicles from the Future, Kronika nga e ardhmja, një përmbajtje të cilit ishte gjithë eksperjenca e treguar nga Dinek. Libri shkaktoi një reagim të tmerrshëm nga ana e kishës, e cila akuzoi autorin për herezi. Papa Acis humbi punën e tij dhe pothuajse të gjithë kopjet e librit u azgjësuan. U përpoqi ta ribotonte në vitin 1979, por në këtë rast kërtia e ashpra
shpurën në zhdukje. Portarono la scomparsa. Por çfarë thoshte ajo vepër, cilat ishin zbulimet e mëdhambit të ardhmen e njerëzimit? Të tregojmë të gjitha detajet e treguara nga Paul në ato 1000 faqe të ditarit nuk është e thjeshtë, por më poshtë do të përmbledhim pikat më të rëndësishme. Te ne riassumerò i punti più importanti. Ecco quello che Ja se çfarë do të na prisin në të ardhmen sipas asaj që ka shkruar Dinek. Nga vitit 2000 deri në vitin 2300, njerëzimi do t'i duhet të përballojë një problem, gjithnjë më të madh, atë të mbi popullimit. Shkatërimi ekologjik, pabarazia ekonomike dhe mungesa ushqimit në shumë zona të botës do të jenë shqetësimet madhore të kësaj epoke. Në vitin 2204, njeriu do të jetë i aftë të kolonizojë Marsin. 20 milion njerëz do transferohen në koloninë jashtëkësore. Por në vitin 2265, një fatkeqësi natyrore do të çojë në zhdukjen e të gjithë kolonizatorëve. Dhe njerëzimi do të zhduk për gjithmonë nga mendja idenë të jetuarit në një planet tjetër. Në vitin 2309, një luftë do të sjellë zhdukjen e pjesës më të madhe të njerëzimit, duke përfaqësuar kështu një pikë reflektimi dhe ndryshimi shumë të rëndësishme për qytetërimin tonë. Në vitin 2396, do të ndërtohet një parlament botëror dhe kombet do të bashkohen të gjitha. Parlamenti do të zgjidhet nga populli, por nuk do të përbëhet nga politikanë, por nga shkencëtarë dhe figura humanitare. Paraja, ashtu si e njohim sot, nuk do të ekzistojë më. Burimet e planetit tonë do të ndahen në mënyrë të barabartë për të gjithë. Problemet e mbipopullimit dhe ato të lidhura me klimën do të jenë zgjidhur. Jeta do të jetë më e thjeshtë dhe nuk do të duhet të punojmë kaq shumë si në të kaluarën. Vitet do të fillojnë të numërohen sërish nga numri 1. Por kjo formë e re e qeverisjes botërore nuk do të pranohet nga të gjithë. Duke u trajtuar si një totalitarizëm, do të ngrejë kritike të ashpra nga ana e përfaqësuesve të qeverisjeve të mëparshme kombëtare. Ndërgjegjja kombëtare do të jetë ende prezente në një masë të madhe dhe do të bëjë të vështirë instalimin e një ndërgjegje planetare. Do të duhen nga 2 deri në 5 shekuj para se të ndërrohet kjo ndërgjegje përkatësie nda një kombi, dhe deri në vitin 3400 do të flitet për epokën e errët të njerëzimit. Në vitin 3382, njeriu do të zbulojë një tjetër aftësi, e quajtur hypervision, e ardhur prej mutacioneve të një pjesë të trurit. Fal këtij ndryshimi, qenia njerëzore do të jetë e hapur ndaj kreativitetit dhe njohjes në të gjithë fushat, siç nuk ka qenë kurrë më parë. Pas vitit 3900, njeriu do të jetojë në një epokë të re, e quajtur koha e artë. Anëtarët e qeverisë do të përkufizohen si krijues universal. Prona private nuk do të ekzistojë më. Pabarazitë vetëm midis individëve do të kenë të bëjnë vetëm me nderin dhe reputacionin. Do t'i jepet rëndësi zhvillimit mendor, emocional dhe shpirtëror të personave dhe jo më pasurive të tyre materiale. Popullësia botërore do të reduktohet në më pak se 1 miliard banor, të cilëve do t'i duhet të punojnë vetëm për 2 vite në të gjithë jetën, nga 17 deri në 19 vjeç. Do të ekzistojnë vetëm 3 lloje ligjesh: ato që përcaktojnë detyrimet e punës nga 17 deri në 19 vjeç, ato që përcaktojnë modalitetin e shpërndarjes së të mirave materiale, ato për kontrollin e lindjeve për të evituar problemet e mbipopullimit. Siç mund të imagjinoni, historia treguar nga Dinek në ditarin e tij u konsiderua një si një trillim ose fryti halucinacioneve të ardhura nga sëmundja. Por Papa Acis konfirmoi se profesori i tij nuk do të ishte kurrë në gjendje që ta mashtronte. Për më tepër, ditari i tij nuk ishte destinuar për publikim, por mëtoi thjesht ishte një përmbledhje besnike e asaj që ai mësoi gjatë këtij udhëtimi në kohë. Personalisht, duke analizuar me detaje çfarë është rrëfyer nga Paul, mendoj se duke thuajse se ai vetë ka dashur të portretizojë një botë ideale, një ekzistente e cilës do të zgjidhet të gjithë problemet esenciale që përballojmë në ditët tona. Ndoshta këtu gjendemi përballë një dëshire të vetë Paul, e treguar nga një mënyrë që e bëri të besonte Papa Acin, që bëi fjalë për një fakt real. Por këto janë thjesht hipoteza që nuk do të munden kurrë të verifikohen.
të vërtetën e njëjtë vetëm Paul dhe tashmë do të duhet të mbetet një mister. Po ti çfarë mendon? Dinek udhëtoi vërtet në kohë dhe tregoi eksperiencën e tij? Apo kronika nga e ardhmja është thjesht fryt imagjinatës së shfrenuar? Na e bëj të ditur opinionin tënd duke komentuar më poshtë.